Nga dita e sotme, me Rezar Telmazi do tjetë kreu i ri agjensis e kadastrës durës. Në urdhër të drejtuasi të agjensis shtetrore të kadastrës Ashtan Lame, është karkuar nga dytyra Artur Qobani. Drejtori sa po emruar, Rezar Telmazi, ka qënë më parë i shtë drejtori kadastrës në Vlorë dhe në Kamosë. Ky institucion është përbalur shpesh gjatë viteve të fundit me ndërime drejtuesish, por nuk kanë mëguar as ishtë zyrtarët që kanë rëndë në pranga, si topograf, hartograf, jurist, specialist dhe ishtë drejtues për shpërdorim dhe tyre apo tjetërsim pronash. Ky nuk do tjeti vetë me ndryshim në nivel drejtuesish në qytetin bregdetarë, pritet që edhe në institucionet të tjera në durës të ketë emërime të reja.